Gjenden në të dy anët e kundërta të globit, por Kosova nuk ka mbetur e paprekur nga sulmet kibernetike të Rusisë. Caki hakerëve që dyshohet të jenë Ros janë bërë faqet e internetit të institucioneve publike gjatë kësaj jave. Ministria e Punëve të Brendshme ja ka konfirmuar Dugaxhinit se seria sulmeve kibernetike janë identifikuar pas ditën e së hënës dhe të mërkurën, kurse cak sipas saj kanë qenë faqet e institucioneve kryesore si zyra e kryeministrit, Ministria e Punëve të Brendshme, zyrës së presidentës dhe kuvendit të Kosovës, pavarësisht qëllimit që këto faqe të ndirreshin nga funksioni. Kjo sipas MPB-s nuk është arritur. Nuk ka pasur ndërprerje të shërbimeve që ofrohen për qytetarë dhe institucione, dhe se sistemet e sigurisë për monitorim dhe parandalim të sulmeve kibernetike kanë arritur që të identifikojnë sulmet si të tilla dhe të parandalojnë çfarëdo qasje të paautorizuar. MPB thot se Agjencia e Shoqërisë së Informacionit ka grumbulluar të dhëna të rëndësishme për burimin e sulmit, të cilat i ka përcjellë tek organet e zbatimit të ligjit. Mirë po ASHI-ja nuk ka kthyer përgjigje në pyetjet e televizionit, kurse ish udhëheqësi i kësaj agjencie, Kujtim Gashi, shqetësuese mbetet mungesa e transparencës nga institucionet. Unë konsideroj që Agjencia e Shoqërisë së Informacionit si institucion barc dhe përgjegjës për menaxhimin e infrastrukturës të teknologjisë informative dhe sistemeve softverike në nivel veni, duhet të ketë një autonomi më të madhe dhe të ketë një pavarësi për të deklaruar ose për të dhënë informacione. Përveç ndaj institucioneve, siç merr vesh Dugaxhini, sulme kibernetike ka pasur edhe ndaj kompanive private, siç është Keci. Studiues të sigurisë kibernetike thonë se autori dhe lloji i sulmit është i qartë. Sipas Halil Berishës, arsye për këto sulme është përkraja e Kosovës ndaj Ukrainës. Ai bën thirrje që të respektohen standardet e sigurisë. Kosovës i mungon domeni zyrtar sikur .al për Shqipërinë dhe krijimi i autoritetit për menaxhim të domeneve kombëtare do t'i mundësonte kontroll e siguri më të madhe. E nga Qendra për Studime të Sigurisë thonë se në vendimin për të kryer sulme të tilla ndikon edhe mungesa krijimit të institucioneve të specializuara për këtë fushë. Edhe më tutje nuk kemi kriju mekanizma qendror që janë përgjegjës për me kriju qëndrueshmërinë sa i përket sulmeve kibernetike. E kjo nuk kupton që me fuqizu koordinimin mes institucioneve të ndryshme në këtë fushë. Mendoj që edhe më tutje institucionet operojnë si të ndara njëra me tjetrën. Kjo nuk është hera e parë që institucionet kosovare bën cak i sulmeve kibernetike.